Me pushime me shokët, i mitur i dërgohet në spitalin e Sarandës si pajet. Një djalë i ri rreth 13 vjeç është dërguar i pajet mëngjesin e sotëm në spitalin e Sarandës. Viktima me inicialet DM nga Delvina kishte shkuar me pushime me një grup shokësh në Borsh ku dyshohet se ka ndruar jetë. Në trupin e të miturit nuk ka shenja dhune, ndërkohë që nuk dihet arsyeja sepse ka ndruar jetë. Pritet ekspertiza mjekologjore për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen. Ndërkohë që shokët e të miturit po merren në pyetje, policia ka nisur hetimet mbi vdekjen e të miturit.